Miqtë të pushimit, top përshëndetje dhe mirë se erdhët. Ju themi sot mirë se erdhët nga qyteti i bukur i Vlorës. Nga qyteti i bukur i Vlorës apo qyteti i flamurit, siç e njohim ndryshe, qyteti i dy deteve gjithashtu. I dy deteve apo porti kryesor jugor i Shqipërisë? Absolutisht, me peisazhe fantastike, sigurisht me një vip bregdetare që është admirueshme nga të gjithë, me shumë vizitorë, shumë turistë, edhe në këto ditë të pandemisë ne largohemi nga Velipoja për ta filluar rrugtimin tonë në jug, këtu nga Vlora. Nga Vlora e bukura Vlorë që ashtu siç tham në fakt gjithashtu Zoti e ka bekuar, prandaj dhe quhet si një ndër perlat e Shqipërisë. Ka ishullin e bukur të Sazanit, ka gadishullin madhështor të Karaburunit që mbart ai shumë vende për të eksploruar dhe gjëra të bukura për t'i parë, një ndër to ka qenë edhe gjiri i Ariut, të cilën ne e sollëm për herë të parë në pushimin top këtë sezon. Gjithashtu, ke shumë për të parë, ke lagunën e Nartës, ke ishullin e Sazanit, ke gadishullin e Karaburunit, siç tha edhe Ori, po një nga gjërat Kaljane kaninës, të bukurën kaninë. Absolutisht, ke edhe plot vënde ku mund të bësh turizëm, edhe mund të bësh gjithashtu edhe aksion, mund të kryosh edhe aksion gjatë pushimeve të tua, me adrenalin, me vrull. Nëse nuk i shkon mendja se si ta kryoni aksionin, për këtë ju ndihmon Flori, mjaftoj që ta ndiqni atë në gjitha materialet që ai përcjell në pushime on top, është gjithmonë aty gati për të sjellë forma nga më të ndryshme dhe nga ato aktive, gjithmonë të të bërit pushime. Ne ju rikujtojmë bukurinë e Vlorës, ju përshëndesim me këtë material që i ndjekim bashkë tani. Sezoni i verës është shumë i mirë për gjithë ata që e kanë mundësinë të pushojnë, të shijojnë bregdetin, shijojnë malin edhe kudo ju ka qefi që të kalojnë ditët e tyre të pushimit. Ama është ndër sezonet më stresues për sa i takon maturandëve të cilët do duhet të bëjnë zgjedhjen e tyre në lidhje me universitetin ku do të vijojnë studimet, por edhe në degën që do të përzgjedhin. Është shumë e rëndësishme që të memorizoni dhe prandaj dhe ne i kemi dedikuar një hapësirë të plotë në pushime on top. Duhet të fiksoni që nga data 29 korrik deri në datën 3 gusht të këtij viti të 2020-s, ju duhet të përzgjidhni dhe aplikoni në UAllbenia për universitetin tuaj të preferuar. E të gjithë ju që e njihni mirë Universitetin Zoja Këshillit të Mirë dhe e preferoni atë, ky është momenti për të qenë sy e vesh. Do t'ju prezantoj me dy të ftuarat e mia sot në pushime on top. E çova pak Florin sa të na kryej një porosi të vogël dhe vjen shpejt, mos u trëmni. Ndërkohë ju prezantoj me profesoreshën e asociuar Ermela Kripa nga Fakulteti i Shkencave Ekonomike, Politike dhe Sociale, Programi i Studimit Ekonomik Biznes, Universiteti Katolik Zoja e Këshillit të Mirë. Gjithashtu e ftuara tjetër është Andja Guga, PhD, Fakulteti i Shkencave të Aplikuara, Programi i Studimit Arkitektur, Universiteti Katolik Zoja e Këshillit të Mirë. Mirë se erdhët dhe kënaqësi që ju kam. Tani, sigurisht që do të flasim për përzgjedhjen e studentëve, do të flasim për këtë vendim shumë të rëndësishëm për të gjithë maturantët, por si fillim, si po ju shkojnë ju pushimet, duke qenë se në studion e pushimit on top, jemi kështu, të zhveshur nga detyra zyrtare. Me thënë të drejtën, ne jemi ende në proces pune, sepse sezoni i provimeve përfundon në datën 30 ose 31 korrik.
vazhdojnë ende provimet, gjithashtu vazhdojnë edhe përgatitjet për vitin e ri akademik, ashtu siç e thate edhe juve. Kështu që nuk ndalon puna. Po mirë, ja kështu bukur nga Bregdeti, do të na thoni tani për gjithë shikuesit, për gjithë maturantët që na ndjekin, për të gjithë prindrit që janë syve vesh përpara ekranit, pse duhet që maturantët të përzgjedhin pikërisht Universitetin Katolik Zonja e Këshillit të Mirë. Ashtu siç tha edhe kolegja ime, neve ofrojmë një bashkëpunim të dyfisht në universitete publike italiane, gjë që është shumë e rëndësishme pasi ne sjellim ekselencën e docentëve të huaj konkretisht italian në për fakultetet e ndryshme në katër fakultetet që neve kemi. Gjoja tjetër që mendoj se është një plus për maturantët është fakti që neve jemi një komunitet, pra nuk e konceptojmë universitetin si diçka të veçuar nga jeta sociale apo jeta e përbashkët. Neve jetojmë në një kampus, kemi të gjitha fakultetet, kanë hapësira të dedikuara ku përveç studimit në aula, përveç universiteteve, neve kemi mundësin që t'ju ofrojmë studentëve dhe hapësira në cilën ata mund të formojnë profesionalisht. Për shumë, në rastin e arkitekturës, neve jemi duke ndërtuar aktualisht spitalin e Zojës së Këshillit Mirë, brënda kampusit, dhe studentët tanë kanë pasur mundësin që të ndjekin nga afër punimet e gjatë realizimit të veprës, në këtë mënyrë kanë përftuar shumë nga eksperienca në terren, që është shumë e rëndësishme. Dhe në fakt gjithmonë është ndjerë në kryeqytet atmosfera që e sillin gjithmonë studentët e Universitetit Katolik Zoja e Këshillit të Mirë. Por dalim te Fakulteti Ekonomik, na tregu pak përveç se pse duhet zgjedhin ekonomikun, tani lufto fort për degën tënde, po edhe karakteristikat dhe veçoritë e këtij fakulteti. Edhe pse të gjitha këto që unë do përshkruaj nuk është se janë i takojnë vetëm Universitetit, Fakultetit e Ekonomisë, pasi në qofë se unë do ndalesha se cilat janë pikat e forta të Fakultetit e Ekonomisë, këto pika janë edhe vlejnë edhe për fakultetet e tjera, si që është ai mjekësisë, i farmacisë, apo i arkitekturës. Duke qënë se, po themi, Universiteti Katolik Zoja e Këshillit të Mirë ofron një gamë shumë të gjerë të degve dhe të profileve, studentët kanë mundësi shumë të mëdha që ata të zgjedhin se cilin prej degve që ata janë të interesuar që të studiojnë. Ekonomia është një deg ose një fakultet që nuk është shumë e vështirë, pra është relativisht më e thjeshtë se sa degët e tjera. Gjithashtu studentët është më e thjeshtë të ekonomia dhe digët e tjera, okej. Po, krahasuar me arkitekturën dhe me... Studentët duke mbaruar 3-vjeçari nivelin e parë e kanë më të thjeshtë se ndoshta degët e tjera i që të gjejnë punë në nivele specialiste fillimisht, por duke e plotësuar po themi njohuritë e tyre akademike me ciklin e dytë studimeve, masterin profesional ose masteri shkencave dhe pastaj kush ka dëshirë për ciklin e tretë studimeve doktoraturën, sigurisht që kjo ju ofron atyre mundësi të ndryshme punësimi, karriere, mund të punoj në nivele të ndryshme drejtuese apo jo, dhe tregu punës në fakt ofron jo vetëm për ekonomikun, por duke qenë se unë jam pjesë e ekonomikut. Do të thash, është hapësira jote mbrojtë degën tënde, kështu që je në rregull. Është tregu i punës ofron dhe paga relativisht të mira. Dhe një mundësi hierarkie për të rritur profesionalisht, po për sa i takon praktikave mësimore, por edhe atyre profesionale. Për sa i përket praktikave, Ori, ne u ofrojmë studentëve në vitin e 4 dhe të 5 të studimeve të kenë mundësinë një shkëmbimi akademik me Universitetin e Firencës në rastin e Fakultetit të Arkitekturës. Pra, praktikisht, studentët shkojnë për disa muaj në Firencë, aty ndjekin leksione së bashku me studentët italianë të Fakultetit Publik, që si që dimë është një fakultet i mirë njohur për fushën e arkitekturës. E vërtet. Dhe aty ata kanë të njëjtët profesor që na vinë që vinë po ashtu në Tiranë, sepse programet e studimit janë të njëjtët, gjithashtu dhe stafi i docentëve po ashtu. Ndërsa në vitin e 5 kanë mundësi që brënda kurikulës së programit akademik të bëjnë një stazh në studio ose shqiptare ose italiane, pastaj ato janë në zgjedhjen e tyre. Për të përcaktuar. Për të përcaktuar. Pra e rëndësishme është që ka një sinergji, ka një bashkëveprim të vazhdueshëm, jo vetëm midis pedagogëve italianë dhe studentëve shqiptarë,
por dhe ndërmjet studentëve midis tyre, pasi është një shkëmbim eksperiencash, jo vetëm mësimore, por edhe një eksperiencë jetë, në momentin që ata dëshirojnë dhe vazhdojnë një rrugëtim jashtë atyre kanoneve të përcaktuara nga universiteti. Sa bukur flisni një arkitektë, domethënë. Por të gjithë patëm një eksperiencë krejtësisht të re, fatkeqësisht duhet thënë për shkak të situatës aktuale që të gjithë përjetuam për sa i takon pandemisë që ende vijojmë ta vuajmë. Më tregoni pak se sa e vështirë dhe se si u procedua me mësimin online. Ne nuk kemi ndaluar asnjëherë mësimin online, edhe pse situata sigurisht që na gjeti të gjithëve të pa përgatitur. Duhet të them se pati një bashkëpunim të shkëlqyer midis studentëve dhe pedagogëve në mbarvajtjen e komplet procesit. Jo vetëm që nuk u ndërpremësimi, por neve edhe Open Day e bëm online. kemi shumë kontakte. Dhe Open Day është shumë e rëndësishme në universitetin tuaj. Dhe patëm shumë pjesëmarrje për arkitekturën paktën. Që po e ndonë mirë të të vetë. Besoj edhe për fakultetet e tjera. Ka qenë njësoj. Ka qenë njësoj. Si ishte për studentët, ata ishin gjithashtu në panik, ashtu si të gjithë ne, por mësimi vazhdoj. Ishte një situatë jo normale, gjithsesi, ashtu si që tha dhe Andja, universiteti, dhe më të me njëherë, u pregatit për të zhvilluar leksionet online në mënyrë që mos të humbisnin studentët asnjë orë në auditor, sepse sidomos për studentët të cilët ishin në vitin e tretë bachelorit apo studentët e masterit në vitin e dytë apo masterit profesional, të cilët po themi përveç se leksioneve që duhet i zhvillonin online, kishin dhe orët e tutoriatit që atyre ju duhen me pedagogët udhëheqës për të mbrojtur diplomën e tyre. Kështu që realisht mund të themi që ne patëm një përgjigje të shpejtë përsa i përket zhvillimit leksioneve online nëpërmjet atyre programeve të cilat u përdorën dhe që i ndihmuan jashtëzakonisht studentëve. Ndërkohë, teksa maturantët që na ndjekin nga shtëpia po gacmojnë prindrit, po i thonë, o ma, o ba, dua të shkoj tek Universiteti Katolik Zoja Këshillit Mirë. Prindrit janë ata që nisën të lidhin shamin në kokë dhe kanë hallin të financat me të drejtë, sidomos edhe në këtë situatë të vështirë që vijojmë të përjetojmë, sidomos edhe ekonomike. Më thoni pak, a është e mundur që të përfitohen bursa që në vitin e parë për maturantët që regjistrohen? Është tepër në këtë periudhë të vështirë pandemisë, edhe unë si profesoreshë e ekonomikut e kuptoj shumë mirë këtë pjesë. Ekonomia po kaloi dhe po kalon një krizë jashtëzakonisht të madhe, kështu që edhe për familjet e maturantëve dhe të studentëve tanë të ardhshëm sigurisht që kjo është do të ketë vështirësi. Do të ketë vështirësi, megjithatë Universiteti Katolik Zoja Këshillit Mirë për të gjitha degët ofron bursa ekselence për studentët të cilët kanë mesatare mbi 9 deri në 9.99, 50% të tarifës së studimit dhe studentët të cilët kanë mesatare 10 dhe pak më lartë se 10, sepse duke qenë se maturantët sot vlerësohen në bazë të krediteve, ajo mesatarja nuk është më mesatarja dikush me 10 e rrumullakët, por është dhe pak më lartë se 10. Kështu që të gjithë studentët që janë mbi 10 e kanë tarifën e studimit, bursa pra është 10%. Maturantët nëpërmjet eseve të cilat i dërguan secilit prej fakulteteve, patën mundësin që të, po themi, përfitonin një tjetër tarifë zbritje e cila shkonte në 20%. E thënë kjo për studentët të cilët janë ekselent, si që thashët në pak më përpara, që kanë mesataren 10 ose 9.99, po themi ju logaritet dhe kjo 20% si dhe mund të themi që bursa e ajo tarifa e studimit do jetë zero, kështu që sepse shkon bursa 100%. Edhe kjo është një lajm shumë i mirë dhe i gëzueshëm për të gjithë ju që do të ndani mendjen në vijim dhe ju a rikujtoj edhe njëherë nga data 29 korrik deri në datën 3 gusht, mos nguroni, mos harroni, kujdes, hapni u Albania dhe regjistroni duke përgjitur dhe universitetin që ju dëshironi. Ndërko, çfarë ndodh pas diplomimit të shpyetja radhës? Pas diplomimit edhe gjatë diplomimit, do të thoja, ne u ofrojmë studentëve mundësi në një kualifikimi, që përpara se ata të mbarojnë studimet,
pranë studieve profesionale, me formime të ndryshme, me vizita të ndryshme që ne u ofrojmë në për kantiere, në për sajte historike, në për projekte reale, për të cilat ka nevoj komunitetit. Pastaj fushat në cilat ata mund të punsohen, janë në më të ndryshme, në momentin që diplomohen, mundet, kanalit janë të ndryshme, si publik, ashtu edhe privat. Dhe asistenca vion, kështu që është më lehtë. Kanali privat është ai hapje se një studio jo profesionale, vetëm ose në bashkëpunim me një koleg tjetër, ose punësimi pra një studio tjetër. Ndërkohë, në fushën publike, mund të jetë punësimi në institucionet të ndryshme, mund të fillojnë avash-avash edhe rritja profesionale arrihet gradualisht, sigurisht ata janë arkitekt në momentin që marrin diplomën, por shkolla e vërtet është jeta dhe praktika. Është jeta, profesioni dhe prandaj neve mundohemi t'ja ushqejmë këto që në momentin e vitit të parë që ata frekuentojnë në shkollë. Prandaj dhe guri themeltar, vendimi më i rëndësishëm në jetë është pikërisht ky moment, një moment i vështirë. Edhe punën e shkëlqyer po themi që bën zyra job placement, e cila i ndjek studentët edhe pasi ata mbarojnë studimet. Kështu që po themi një këshillim dhe bashkëpunim që nisën u mbaron kur. Po. Ndiqen studentët po themi deri në momentin e parë të punësimit. Jo vetëm, pasi, po themi, zyra, studentët mund të edhe të rikthehen në universitet, duke dhënë edhe, po themi, eksperiencën e tyre të mirë të përfituar në tregun e punës. Kështu që është vërtet, po themi, një mundësi shumë e mirë. Mesazhi yt për maturantët cili është? Atëherë unë do t'i kujtoj të gjithë maturantët që mos të harrojnë të zgjedhin Universitetin Katolik Zoja e Këshillit të Mirë, Fakultetin e Ekonomisë ose të Arkitekturës, Mjekësisë dhe fakultetet e tjera, por nga data 29 korrik deri në 3 gusht. 29 korrik deri më 3 gusht. Regjistroheni në Ullbenja për zgjidhni universitetin ku ju doni të studioni. Ne ju dhamë këshillën tonë, kështu që ndahemi tani me pak publicitet edhe rikthehemi shumë shpejt pushimin on top.